Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Të pijesh 2 kafe në ditë do të thotë të ulësh me 2.5% rrezikun e prekjes nga kanceri në prostatë. Kërkuesi shkencor të Universitetit Mjekësor Tongjin në Shanghai të Kinës analizuan 13 studime që kishin parë lidhjen mes kafes dhe kancerit të prostatës. Studimi kinez thos se përveç se ulet rreziku prekjes nga kanceri, ulet po ashtu edhe me 24% vdekshmëria e atyre personave të cilët preken nga kanceri në prostatë. Mendohet në fakt se disa përbërës së kafes kanë efekt antioksidues dhe anti-inflamator që ndalojnë rritjen e qelizave kancerogjene. Një vit më parë, një grup shkencëtarësh koreano-jugor, pas kërkimeve të shumta, kanë dalë në përfundimin se kafeja ndihmon shmangjen e bllokimit të arterieve. Pohimet e tyre mbështeten te kontrollet e përditshme shëndetësore të bëra tek më shumë se 25.000 punonjës, meshkuj dhe femra, në vendet e punës. Rezultati ishte mbreslënës. Punonjësit që konsumonin një sasi të konsiderueshme kafeje, që do të thotë 3-5 filxhanë në ditë, ishin më pak të prirur të shfaqnin shenja të parakoshme të ndonjë sëmundje kardiake. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.